Atëherë të dashur miq, të hënën e sotme e fillojmë mund themi me një intervistë shumë të këndshme, nga që të ftuar në ditën e sotme kemi profesorin Skender Bedriu, që është profesor i artit figurativ, saktësisht pikturës dhe gjithë llojeve të saj. Për të kuptuar më shumë rreth bashkëbisedimit ton, e ndjekim intervistën e përgatitur. I nderuar profesor, është jashtëzakonisht nder dhe kënaqësi për mua të kem pjesë e emisionit tim. Është kënaqësi edhe për mua të jem pjesë e emisionit tuaj. Pyetja ime e parë është kur filluat, do më thënë të dashuronit artin e pikturës edhe pikturën, artin figurativ me plot kuptimin e fjalës? Pa dyshim që në kohën e hershme të rinis, si cili i ri vren gjërat e tyre cilën është më i talentum, edhe pa dyshim në kohën e rinis kam vrej që kam prirje për artin, bashkëpunim edhe me shkollën e arsimtarët, edhe pasaj kështu kam vazhduar intenzivisht ndej në shkollën mesme, pasaj kam viju po ashtu edhe në kurse arti, edhe para përgatitje për fakultetin e artë. Kështu që në vitin 1998 kam regjistru fakultetin e artë, kam baru pas lufte pikturën, po ashtu kam bërë edhe master për pikturë, kështu që kam përfundu në vitin 2008. Profesor, piktura dhe talenti juaj për artin, a ka qenë e trashëguar apo ka qenë e lindur, ka qenë prirje që ka qenë e lindur e nuk e ka bërë dikush në familjen tuaj, apo ka qenë e transmituar? Po, kështu nuk e kam vrej që në familjen time dikush ka qenë i talentuar, po pa dyshim që arti nuk mësot, arti lind. Mjeshtria mësot dhe i një mas, kurse artist lind. Edhe unë po ashtu e kam vrej që pjesa më e mirë e jetësime është arti edhe kështu që e nuk i kam do edhe kam kultivu dhe në këtë mos, ku kam vazhdu më punën profesionale në gjërë më sot. E përmendët punën profesionale, sa ka qenë rrugë gjatë për ju të arrini deri tek kjo puna profesionale, që pikturat e juaja të viheshin në pa, të vëreheshin, sepse e dim që arti, merrja me art nuk është edhe aq e lehtë, ka ato batica dhe zbatica e veta dhe e dim që është një rrugtim mund të themi shumë i gjatë, por deri tek ky rrugtim, sa ka qenë i gjatë edhe si ka qenë rruga? Pa dyshim që të bësh karrierë në Kosovë, është shumë vështirë. Pa dyshim nëse ndalme edhe në fushën e artit, po nëse ke pasion dhe ke një, dhe thot, nuk i ndosh as pak, edhe ke synimet të shumë të mbi artin, pa dyshim që ke mund të arrish. Po, dhe thot, nëse do në bësh karjerë, duhet vazhdimisht kryosh, edhe pa dyshim që suksesi është i pashmangshëm. Thotë janë vështërësit, një artist në kohë në sotme duhet pa tjetër të bëjë një punë dytësore që të mbijetoj si artist. Po nëse ti sot ke mundësit shumë atë mira se sa në kohën ku kam qenë unë i rrit, kryosh për shambull në fushën e artit. Sepse sot një artist i kohë mundësit më të mira. Thotë sot është bota internetit ku ti mund të plasosh punë të tua dhe ti shef gjithë bota. Thotë që mund të dëpërtosh shumë ma letë si artist. Por një kosisht përveç prezentimit profesional, është ma letë dhe ta gjesh rrugën e tregu të artit, për shkak se sot je i lidhu me botën, edhe pse ne nuk i kemi vizat, nuk mund të levizmi fizikisht, po e kemi mundësin virtuale që ne ta prezentojmë punën aty, puna jo në shkon aty ku e ko vendin. Është më se vërtet që mund të themi teknologjia dhe avancimi i saj e bën punën më të lehtë për artista, sidomos për ata që duan të promovojnë pikturat e tyre. Sa ka ndihmuar ky promovimi i pikturave, mund të themi që njerëzit të shohin punën tuaj dhe të vërejnë punën tuaj, edhe të nxënësve tuaj patjetër. Pa dyshim që rrjetet sociale, po edhe mediumet, sikur është televizioni juaj, pa dyshim që asë njëherë nuk i kalon punt mbrana ateleve ose galerive të artistëve, po i ka përqu të speciali publik. Ma dje edhe aty ku artisti nuk ka mund të depërtoj, mediat e kam bërë rolin e tyre. Në thot që unë kam shumë paraqitje mediale, jo vetëm në Kosovë edhe jashtë, edhe kjo e kam bërë një promovim, jashtë zakonisht mirë, ku unë kam pos mundësi që të prezentuam edhe në për Evropë edhe të fitoj edhe qmime ndërkomtare, kështu që folë promovimit punësime sepse
një artist ku don të prezentosh punën e vetë, pa dyshim që puna fizike ose shef një vepër nuk mjafton që galerisit, kuratorit ose gjithë organizatorve të artit të nuk mjafton që vetëm një punë prezentohen, po prezentohet si në kontinuitet krimtarie e ti. Dalim pak te piktura dhe llojet e saj. Cili lloj pikturës ju pëlqen shumë juve personalisht? E dim që kemi lloje të ndryshme të vizatimeve, duke u nisur nga portretet, autoportretet, peisazhet, po ku ju fokusoheni më shumë dhe ju pëlqen të ta pikturoni me plot kuptimin e fjalës? Pa dyshim që një artist i ri, kur bën punë realizëm, mendon që është kulmi i artit aty. Po gjatë procesit, e është vetëm faza e pore krijimit, ku një artist i ri duhet ta mësoj patjetër mjeshtrinë e artit, portretin, peisazhin, natyrën e që ti realizoj mirë, teknikisht dhe artistikisht. Thotë është punë akademike. Pastaj, kur kalon e procesin krijues, atëherë artisti ndryshon totalisht, më thotë. E gjen veten më mirë, aty ku ndihet më mirë si shprehje artistike, ku pastaj artisti ose unë, personalisht unë kam disa seri të veprat mia, ku nga njerë e njëj vetë në skulpturë, nga njerë në pikturë, në vizatim, apo në përmediume bashkore, si që është videoart, instalacione, apo vepra tjera. Në thotë që nga njerë është moment e ajmë e rëndësishëm se sa që se shpreja, mediumi cilën. Nga njerë, si artist, nuk ndolësh vetëm të mediumi i pikturës, ose i skulpturës, ose i fotografisë artistike, videoartit, po një artist të ndollet edhe ajo cila hinë funksion të ides, procesit, nga njerë një artist si intereson fore që ka pikturon, intereson vetëm procesi i pikturimit ose i vizatimit, sepse ndije nevojë për shkarkimin emocionale, thot mendore, ose nga njerë ndollet vetëm të koncepti, intereson vetëm koncepti, nuk i intereson që ka ndohë pas. Këte janë proceset krijimit një artistit ku vazhdon, ndohen për shumë vazhdimësinë e krimtarisë. E dim që piktura ka rregullat e saj, normalisht. Sa ndaleni ju tek këto rregulla që ti transmetoni edhe tek nxënësit tuaj? Sa më themi kritika juaj në përmirësimin e tyre? Po, tek tash kthehem te puna që bëj me kursistët tonë, do thot, pa dyshim që kam një grup të shkëlqyshëm të kursistëve, po kanë punë të jashtëzakonshme, ku ndollet i shef moshat e tyre, edhe nga njerë, edhe si profesor me që punoj me to, nga njerë më habisin edhe mund që janë kaq nivel lartë që ku të ndollet shqyqosh, mund thush kaq muaj ka bon kjo këtë punë, është nga njerë pa mundër ose zore besushme, po me punën, me angazhimin që e bojnë, këto e janë një nivel të jashtëzakonshëm. Gjë që këtë mundësi ne si të ri se kemi pasë. Këto e kanë një mundësi shumë më të mirë, që kanë mundësin e kultivimit të artit tyre, talentit tyre, më thotë, po njëkohësisht e kanë edhe mundësin e prezentimit më të lehtë punës tyre. Thotë që këto e kanë shumë më lehtë me prezentu një punë, se sa që ne kohën tonë kërë kemi pasë. E dim që mund themi arti ka lindur me vetë njerion, edhe para shumë shekujve, midjeqarëve, viteve, gjërat e para që janë gjetur ka qenë vizatimi në përshpella. Do më thënë e dim që arti figurativ, vetë piktura ka lindur me vetë njeri unë, sepse më themi janë një egzistencë e njëjtë. Kështu që sa është interesimi madhë që të bëhesht piktor, edhe a keni piktor të preferuar dhe që zhandrin e tyre transmitoni edhe në teorinë e nxënësve? Pa dyshim, nëse ndolmi në historinë e artit, pej kohës paleolitët, ku njeri ju përthuj se skanditas flasë ose ka jetu në përshpela, për dore e artin. Sepse ka qenë i vetëmi mjetë i komunikimit për njeri ju. Po prej kohës paleolitët, dherë mësot, arti ka evolu në haftë e jashtëzakonshme. Mandje nga njerë thua që është për para vetë njerëzimit. Po arti edhe matematika i ka ndimu njeri ju të bashkohorë dhe sot. Dhe thot, ka orë njeri ju, po në zhvillimit hofë shumë për shumë dhejmë nësot. Ose dokumentimi maj mirë historisë është vetë arti. Pej para historisë, kur ka lindë historia, ka lindë gjuha është shumë e vonë, shkrimi është shumë e vonë për ta dokumentu historinë. E dëshmija maj mirë është vetë arti. Sepse njerëzit kanë ditë vizatorin edhe në kohën e shpela.
përvegjër më sot. Preferencat e mija ose fokusin tim të nëzënse të kurseset tanë është bazime në për shkollat akademit e njohra. Dhe thot, prej kohës e realizmit dhe të impresionizmi e tutje. Po, fillimisht të këto me kursisat e ri, fillojmë me mjeshtrin. Mjeshtrin, lojnë e vizatimit, matjet, dhe thot, drithijet, janë 5 elementet kryesore, kompozicioni, drithija, për shkakun konturimi i formav, aksentet, edhe, dhe thot, këtë gjitha e përbojnë një vizatim të kompletum. Nëse ne punojmë me rregullat e artit, kemi kalu pej fazës amatore ose autodidakte në profesionale. Thot, dalimi mes një artistit autodidakt dhe profesional, sepse një profesionist i përbohat rregullat e artit. Si në pikturë, në vizatim, në design modës, në arkitekturë, e gjitha llojet e artit tjera. Thot, nëse punojmë me rregulla ashtu që janë në mënyrë shkollore, akademike, atëherë kemi kalu nga vizatimi autodidakt ose amator në profesionist. Profesor, po për kursestët, cila është, mund themi, zhandri më i preferuar i tyre? A fokuson ata më shumë tek portretet, apo tek peisazhet? Do më them cilën pjesë kanë më të preferueshme për ta punuar? Këto janë tri motivet kryesore për në fushën e pikturës edhe në vizatimit, thotë në shportreti, natyra, qeta dhe peisazhi. Një artist i ri, nëse din ti interpretoj sakti, imitoj këto tri motive, atëherë është i përgatitur për çdo gjë që i shef syri njerët. Thotë nëse një portret, se motivi më i vështirë për një artist është portreti. Nëse një artist i ri din të vizatoj sakt, me regula, një portret, një natyrë të qetë, ose një peisazh, atëherë është i përgatitur për gjithçka që i shef syri njerët t'i realizoj, pa problem. Kurse në design të modës, se kemi, për shkakun janë matjet, janë anatomia e tjerë. Kurse në arkitektur janë proporcionet, janë pikat e perspektivës, kondi shikimit e tjerë. Në thot, se cili drejtimi ko regulat e parimet e vetë. Profesor, e dim që një pjesë ose një zhandër i vizatimit është edhe autoportreti, kur piktori vizaton fëtyrën e ti, pa ndryshuar, mund themi, ndo një tipar. Sa pjesë interesante është kjo? Dhe a mund të nga të regoni më shumë detaje të gjitha ata që nga ndjekin, do me thënë, si formohet një autoportret, ose cilat janë kushte që të formohet një autoportret? Pa dyshim që nëse hymë një sërinë e artit, shumë artist të njohur botëror kanë bërë autoportretin më të njohur, janë Van Gogh, Rembrandt edhe shumë artist të tjerë, edhe Picasso, edhe shumica artistve kanë pikturu autoportretin. Jo gjithë artist i ngasmon ose i provokon autoportreti ti për me pikturu. Nuk ka rregullat veçantë, është vetëm fillimisht një artist duhet të mëson të bëjmë portretin e dikujt tjetër, pasaj ku ti mëson rregullat, sepse është më vështirë ta interpretosh veten. Do thotë, është shumë më lehtë ta interpretosh dikën tjetër. Sepse autoportreti nuk është vetëm dukja fizike, po është edhe gjendja shpirtërore, emocionale, shkurt një biografi e një vetë e personit, është vetë autoportreti, ose edhe vetë portreti. Thot një artist, shumica artistës nuk e kam preferu të bëjnë autoportretin, po ato që kanë bëjnë, kanë bëjnë me shumë vlerë. Desha të ndalësha në një pikë, ku besoj mund t'ju interesoj edhe të gjithë prindërve që na ndjekin. Si ta vërejmë një fëmijë që ka prirje në art figurativ? Mund themi, artisti vërejët pa tjetër edhe në qëndrimin e ti, në mënyrën se si e shë botën me sy, por si ta vërejmë prindrit, mund themi, fëmijën e tyre që ka prirje për artin figurativ dhe pikturën saktësisht? Mendoj që është letë të vrejmë një fëmi se si është i talentum. Fillimisht dihet angazhimi tyre, dhe thot që nuk ndohet vizatimi, pavarësisht se so është i talentum të vizatoj. Hopi por një fëmi nëse shumë duke i vizatu, një fëmi fillimisht e mbulon gjithë hapsiren, nuk le hapsire të zbrast, punon me kujdes, punon me përkushtim më të madh, pavarësisht se so i qëllon ose i vizaton sakt forma. Po një fëmijë që vazhdimisht edhe nëse ti tenton ta shkuat, ai prapë i merr ngjyrat, i merr lapsin, ai shihet që elemente
filët e parë aty talentit. Ne kemi një grup, grupin e parë, dhe thot, ku është një projekt i krijuar, një quhet kopshti në weekend, ne marrim fëmijë nga mosha 4 vjet deri në 11 dhe mundohemi me trajtu në mënyrë profesionale. Thot fillimisht ju ndihmon që mit ju ndihmon edhe në aspektin social, edhe në aspektin psikologjik, sepse fëmijë nga njerë, sot ai grup nuk është për gjithë fëmijë që janë të talentuar, por është për gjithë fëmijët e tjerë edhe nëse s'është i talentuar, sepse i ndihmon në gjitha fazat e tu, më thonë për moshën e tij. Pse, sepse një fëmijë sot shumica fëmijë janë fokusuar në telefon, edhe mungesa komunikimit me moshatarët e vet, nganjëherë i krijon një fëmijë një botë virtuale duke bazuar në personazhe filma vizatimor apo shumë çka tjetër, gjë që i vrej un pastaj pasi të vinë fëmijët në kurs. Edhe do t'i ndihmojmë edhe në aspektin social sepse fëmijët socializohen shumë në kurs. Këtu bën sikur ato secili grup krijon një platformë sikur një familje në vete. Shumica nuk njihen mes vete, por këtu janë bërë sikur të janë gjithë një familje. Kështu që i ndihmon në aspektin edhe social, po edhe në psikologjik, po sepse një fëmijë më shumë t'i kushton rëndësi vizatimi, sepse vizatimi është mjeti më i mirë që s'u ja thot as kujt, madje as prindit edhe as mësuesës, as shokut ose shortës, ja thot orten, sepse orte e kohat fuqin që e nxjerr pavetëdijshëm ato gjitha mendimet e një fëmije ose një të rrituaj. E orte një platformë është edhe terapi për secilin fëmijë. Kështu që i sugjerojmë secilin prind që t'i sjell dhe t'ju ndihmon fëmijëve vetë në aspektin social. Thuhet nga librat e psikologjisë, artit, sociologjisë, estetikës, që një fëmijë që punon shumë në art, fiton kreativitet edhe në çdo drejtim tjetër, pavarësisht a bëhet artist. Nga njerë ju them prindve të moshës grupit, por pavarësisht, ndoshta më spoku duhet interesoj një fëmijë a bëhet artist, sepse kjo i ndihmon një fëmijë që pikturon është kreativ edhe në gjitha profesionet tjera. Madje edhe ato fëmijë që mirën me artë janë shumë të prirur, ju ndihmon të janë kreativ edhe në përlon tjera mësimore, sepse i ndihmon janë ngasmon imaginatën, po edhe janë fëmijë të më të gjovë, më talentuar edhe do thotë ju ndihmon në shumë aspekte tjera. Është edhe një thënie mjaft e vlefshme që thot, nëse ke brenga të mëdha, merr një copë letër dhe pikturoj ato me ngjyrat më të bukura. Domethënë, arti një brenga të njerëzit, ndihmon patjetër në gjendjen shpirtërore të njerëzit, kështu që nuk është patjetër që fëmiu të bëhet artist. Mjafton që ai të ketë, mund të themi, mundësinë për të pikturuar dhe ta shoh botën me syrin e tij kreativ. Profesor, deshat ju falenderoja, mund të themi për mikpritjen që na bët në kursin tuaj, pa tjetër, edhe me këta fëmijë kaq punëtor që gjenden këtu. Nga ju dua një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin, për të gjithë artistat e rinj. Domethënë, mund të themi një teknik si ti kapin edhe ata ëndrat e tyre. Padyshim, siç ju thash më parë, që arti është gjoja më e mirë që s'u ja thua askujt, ja thot vetëm artit, sepse arti ka atë fuqinë që nxjerr gjitha nga vetja. Madje mund t'i shpresh edhe në ratë dëshirat edhe shumë qka tjetër. Dhe unë dëshira ime o që se cilët mi të ketë aktivitete të artit, pavarësisht a ndje kurse apo në shkollë, thot jetë so ma aktiv në fushën e artit, sepse aji do t'ju ndimon, si që thash më por, edhe në aspektin social edhe psikologjik, pavarësisht a bëhet artist, merë një ngjyra punoni sepse arti është terapi në vete, gjë që sun ju ndihmon nga njerë as psikologu ju ndihmon arti, sepse arti është gjëja më e mirë për si cilin fëmijë që të rehabilitoj dhe të trajtoj në mënyrë të shkëlqyeshme. Madje vrehet nëse ai një fëmijë punon gjatë në fushën e artit, më njerë vrejen shenjat ose përmisimi, sepse nga njerë thashë teknologjia ka të mirat dhe të këshijat e veta. Dhe që më mirë një fëmijë sa për shkak se një i rritur sa qëndron në përtim duhanin në kafeteri dhe dje kohën kot, më mirë të vizatoj diçka. Nganjëherë nuk është më rëndësishme fare se çka ndodh pas atij vizatimi, është rëndësishme që ai të mirret me artin sepse arti është problem. Ju falenderojmë shumë. Nasi e imja, falenderoj për televizion. Ishte knasi edhe jona.
Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në emisionet e ardhshme.